Jam i ngopur me pushtet, Thaçi flet hapur, me padurim po pres shkurtin që të largohem. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar së fundmi se mezi pret që të largohet nga skena politike. Ai u shprehur se është i ngopur me pushtet, ndër të tjera Thaçi tha se po e pret me padurim shkurtin, kur edhe do t'i përfundoj mandati. Nëse dikush është i ngopur me kompetenca në këto 20 vjet, jam unë i ngopur në Kosovë, dhe i njoh kompetencat edhe të ekzekutivit dhe të presidencës, dhe bëj shumë qartë atë dallim të kompetencave. Unë jam munduar të jemi sinqert, korrekt dhe i drejt për drejt me qytetarët. Nuk e di cili lider do t'i ndodh ajo që mua më ka ndodhur që pas 2 vite qeverisje të vlerësohe më tepër se kur kam nisur qeverisjen, pra në 2014-ën. Tash e 6 vjetë, unë nuk jam më kryeministër. Se cili ka të arriturat e veta dhe unë i vlerësoj, Kosova ka një tradit demokratike të funksionimit të institucioneve. Uroj që se cili të ketë suksese në prioritetet që ka, është prehur Thaçi. Ndërko, Hashim Thaçi ka bërë dhe një tjetër deklaratë fort, pasi ka deklaruar se nëse ja kërkon gjykata kushtetuese, ai është gati të jap dorëheqjen. Thaçi u shpreh se nëse gjykata kushtetuese vendos në favor të lëvizjes vetëvendosje, ai do të mbajë përgjegjësi për dorëzimin e dekretit për mandatin e hotit.